Mirëmëngjes gjithëve, mirë se vini në Wake Up, nisë kështu një mëngjes i ri, sot kam përshtypjen koha me një shikim shumë të thjesht, koha është si dhe djeshme. Kështu e prisim edhe djene, po të pakën nga parashikimet e djeshme do të vinte shi në Tiranë, dje kokër shiu, ma dje në ca momente dielli sa që ti thua, drejta hajp, si kanë marrë gjithë makinat. Po, vërtet sot duket sikur gjithë shiu i djeshëm është për sot. Për sot. Edhe duket me sytë lirë si që shotë Isli që është ditë qadrash. Po, na e konfirmon Rezi në mënyrë më detajuar. Mirëmëngjes Rezi. Mirëmëngjes Rez. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Jena. Ka gjë rebesh sot, si që duket, paktën si që shojmë ne? Po, sot do t'jetë, ashtu që thamë dje, që dita e martë sot do t'ketë, pra, kryesisht do të mbizotrojnë vranësira dhe reshë shiu të herpashershme gjatë gjithë ditës në të gjithë territorin e Shqipërisë përjashtuar zonën juglindore. Por le të jetë një vështrim të shpejtë çfarë ndodh sot çfarë po ndodh në Europë dhe çfarë do ndodh mëtej në Shqipëri, në Kosovë dhe mëtej në rajon. Pra vazhdon masat e ftohta arktike tashmë kanë prekur mesin e Europës, pra Europën qendrore, të cilat po mbajnë një vranësira dhe kjo mund të vihet e qartë edhe nga pamjet e satelitore kur sistemi vranësirave është përqendruar në Europën qendrore gradualisht nga dishullin e Ballkanit, po aty kemi temperatura shumë të ulta, por edhe rreshje bore në mesin e majit. Ndërsa anticikloni Azoreve është rrirë pra në pjesën tjetër të Europës, ma në Europën jugperëndimore, ku kemi në Francë, në Spanjë dhe shtrirë deri në Island, duke mbajtur një motë më të qëndrueshëm, por edhe me temperatura më të larta. Edhe territori i Shqipërisë pra këtë mëngjes tashmë fronti ftohtë dhe qendra e presionit të ulët ka zbritur në të gjithë Ballkanin, në territorin e Shqipërisë, dhe sot siç mund vjetre dhe nga grafika do të jetë thuajse një motë gri vranët me rreshje shiu të herpashershme, të cilat në mesditë do të intensifikohen kryesisht në zonën qendrore, do të jenë herpashere dhe në formën e rrebeshjeve të shkurtra. Parashikohet pjesa juglindore të mos ketë rreshje shiu, pra kryesisht në qytetin e Korçës do të mbizotrojnë më tepër kthjellimet. Sa i përket temperaturave do të mëngjesit janë regjistruar, kam mësuar një rënje krahasuar me dje, por janë regjistruar tashmë nga 10 gradë në zonat malore dhe në 14-15 gradë në zonat e ulta dhe Bregdet. Por mesdita sot do të jetë me freskët krahasuar me dje, por edhe me ditët që lan pas, sot do të ketë një rënje tjetër, mërkuri termometrit maksimal, në zonat malore do të zbresë deri në 16 gradë, ndërsa në zonat e ulta dhe Bregdet sot parashikohet të mos të kalojë 20 gradë Celsius. Edhe Kosova po vazhdon të jetë me një motë të paqëndrueshëm, masat e ftohta kanë prekur dhe gjithë Kosovën, thuajse do të ketë një Kosovë gri me vranësira, rreshje shiu të herpashershme në të gjithë qytetet e saj. Edhe në Kosovë sot maksimumi, termometri maksimal nuk do t'i kalojë 17 gradë Celsius. Pra janë temperaturat të cilat janë poshtë normës së muajit maj. Ndërsa dita e nesërme gradualisht pritet ndryshime në kushtet atmosferike, duke filluar nga dita e mërkurë, gradualisht nesër do të kemi një motë më të qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira të cilat në mesditë sërish nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve të pakta të izoluara kryesisht për gjatë lindjes, por edhe në zonën qendrore përreth maleve. Ndërsa nesër do të fillojë gradualisht rritja e temperaturave, parashikohet të afrohet gradualisht masat më të ngrohta mesetare. Nesër do të kemi një rritje me 2 deri në 3 gradë Celsius, maksimumi deri në 23, por dita e premte dhe fundjava do të jetë ajo që do të sjellë të valën e parë të nxehtit afrikan të parakohshëm, ku parashikohet temperaturat t'i kalojnë mbi 30 gradë Celsius. Por ne do të jemi sërish bashkë për të dhënë detajet. Bashkë dalim këtu, duke ju uruar një ditë mbar, edhe pse do të jetë e vranët dhe gri. Okej, faleminderit Rez. Mezi po presim fundjavën, kështu i bie, duke ditur që marrim vesh që të martën që fundjava do të jetë nxehtë edhe gati për plazh, bëjmë gati rrobat e banjës. Okej. Dhe për çfarë na duhen aplikacionet fundja në telefon? Për të bërë këto parashikime të afatgjata se kur do të marrim rrobat e banjës në raport me çadrën. Po sot është ditë shiu. Paktën kështu shihet që në mëngjes. Dëgjoni të parën, duam t'ju ulëm me Madonën, kjo është nga klasiket e saj quhet Frozen. Në kafen e mëngjesit si çdo ditë dëgjojmë tani gazetat, kështu që Isli është në sefën e vet. Në vend. Tek Panorama lexojmë bashkë letra e ushtarakëve shkruhet në hapësirën kryesore, pensionet si pezullohet vendimi i gjykatës së lartë, letër e hapur e shoqatave për presidentin Nishani dhe kryeministrin Rama. Vendimi i padrejtë ka efekte sociale dhe financiare në faqen 6. Kryeministri më 18 qershor me Europën ose bunkerin e Partisë Demokratike. Rama kongres për 18 qershorin, Basha mendoje mirë hapin tjetër në faqet 4 dhe 5. Ndërkohë, flet zëvendës kryetarja kryemadhi, demokratët që s'duan Ramën, kryeministër të votojnë lëvizjen socialiste për integrim në faqen 3. Investimi FSHZ-s kelmendi nga izolimi në destinacion i kërkuar turistik, lexoni në faqen 8 më shumë.
Zbulohen kandidatët e Partisë Socialiste me dënime penale dhe gjoba, pseudonimi më i përdorur Niko Papa. KQZ-ja publikon formularet e vetdeklarimit të 140 kandidatëve. 8 të dënuar i shfëtojnë dekriminalizimit, lexonin faqen 2 tek Panorama. Dhe romani i ri Zia Çela është ora e bishës, por vdekjes e Zotit si shfëton dot në faqen 21. Dalimi edhe tek 4 opinionet. Në këtë martë janë i pari Himaran deri Kombit, Partia Demokratike dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut bojkotojnë nga Mentur Nazarko. Franca, ëndra e Europës dhe nacionalizmat shterb nga Gjergj Meta. Tym e flak përsa klikime më shumë nga Çapajev Gjokutaj dhe opinioni i fundit nga Elketa Hila, parandalimi si garanci për sistemin shëndetësor, e zoni tek Panorama. Kjo ishte faqja e saj e parë. E zoni videot kryesor që sapo pam më shumë dhe më gjerësisht në faqet e brendshme, teksa ne shkojmë tani te Gazeta Shqiptare. Ja ku është faqja e saj e parë. Urdhri i Ahmetajt si do të fshihen deturimet. Ministri nga makinat që shkojnë për skrap deri tek ato që mund të qëndrojnë sërish në punë, shembuj konkret për llogaritjen e pagesave, lexoni në faqen 6. Përse në Shqipëri nuk kanë hyrë kompani low cost, është opinioni i parë. I dyti, basi zgjedhjeve pa opozitën, në pjesën e sipërme të faqes parë. Teksa ne ecim më tej, vazhdojmë që ndrojmë te Gazeta Shqiptare, hapen kredit e buta dhe Liaj përfitojnë 1000 familje. Interesat për 20 vjet i paguan Bashkia. 20 dokumente që duhet dorëzoni për të aplikuar dhe të ardhurat sipas antarëve i gjenin faqen 7 te ky artikull i kësaj të përditshmeje. 74 vjeçari vret gruan, feson me raki pranë kufomës. Xhilaj u martua 5 herë, para 17 vitesh vrau bashkëshorten e 4. Policia autorin e tradhtoi arma, i moshuari u shpëtoi 12 atentateve, lexoni këtë histori në faqen 9. Gjithashtu te Gazeta Shqiptare lexoni intervistën e studiueses italiane Lucia Nadine, tragjedia e rigjetur e Skënderbeut. Flet Basha, jo votim monist, sot Kongresi i Partisë Socialiste. Rama në 18 qershor do të bëhet nami, siç thot Partia Demokratike. Shkarkimet në rrethe, furtunë në polici, ikin kreu i rrugores, i Shqiponja dhe 4 shefa komisariatesh. Regjistri plot i ATP-s është statusi i çdo prone në Fier, Lushnjë dhe Mallakastër. Dhe lista e plot me ishpronarët, 24.000 dosje në shqyrtim dhe përfituesit në faqet 11 dhe 12 për gjitha që interesojnë. E pam kështu titullit kryesor në faqen e parë të Gazetës Shqiptare. Shkojmë tek shqiptare.com. Kryemadhi Rama kryeministër legjitim, Partia Demokratike kërkesë qeverisare. Zvendes kryetaria e LSI-s kundërshton kërkesën e Bashës për një kryeministër teknik. Opozita nuk mund të pengojë qytetarët për të votuar, demokratët që zuan Edi Ramën të votojnë LSI-n në faqet 6 dhe 7. Ndërkohë editoriali nga Carlo Bolino mban titullin Saliu dhe Lulit vjetrit që flasin për Republikën e Re. Në faqen 9. Padia për shpifje, presidenti Nishani jedh në gjyq ish zëvendës kryeministrin. Familja superkomuniste nis gjyqin me Bashkim Koplikun, i kërkon 100.000 lekë dëmshpërblim. Ndërkohë, tek kodi i ri penal, 12 llojet e vrasjeve që nuk falen përfshihet 21 janari, dyfishohet koha e parashikimit e parashkrimit për korrupsionin dhe për krimet që dënohen me burgim përjetshëm, lexoni në faqen 10. Do shem dhe disa tituj tjerë. Përgjigje Partisë Demokratike, Rama nuk do të bëni dot asgjë në 18 qershor. Kryeministri nga Berati, Partia Demokratike braktisi zgjedhjet, frikë nga reforma në drejtësi. Dilemat për 13 majin, kreu i PD-s së Shkodrës, policia të mos provokoj. Strategjia për protestën e së shtunës, Berisha dhe Basha ndryshojnë retorikën politike. Flasim për kredite buta, sa do të jetë interesi, skema për ta përfituar dhe cilat janë familjet përfituese në faqen 17. 9 maj, historie rrallë, si luftuan shqiptarët në ushtrinë australiane kundër japonezëve. Dhe Bienali e Mesdheut sjell këngët dhe traditat arbëreshe në Tiranë, faqen 20 tek gazetashqiptare.com. Kjo është e faqja e saj e parë. Kalojmë tani tek shekulli, lexojmë bashk tragjedia burri vret me çifte gruan. Beqir Xhilaj qëllon bashkëshorten 33 vite më 3. Policia u gjet i dheur pranë viktimës. 20 vite më parë, 74 vjeçari kishte vrarë edhe gruan e dytë dhe ishte dënuar me 18 vite burgim. Bashkëshorti deklaron fillimisht se gruaja u vetë vra, por më pas rrëfen në polici krimin, flasin banorët e zonës. Në çështjet e tjera, presidenti zgjedhur Meta qasje europiane për zgjidhjen e ngërçit. Zia Çela, ky popull është i dëshpëruar, ku po shkojmë kështu? Intervistë me shkrimtarin, i cili ka botuar librin Ora e Zooparkut, flet për metaforën e romanit Më3 dhe dilemën e njeriut modern. Rokat në polici ikin 28 shefa komisariatesh
dhe drejtues në vend ja lëvizjet pas ndryshimeve në kuponin e lartë drejtuese në drejtorinë e policisë, vjen fortuna në nivelet e dyta dhe treta në radhët e policisë, lexoni në faqen 10. Ndërkohë, drejtori teknik i Lazio Stare nuk e fshet dua të drejtojë kombëtaren të ardhmen. Çështja e dekriminalizimit tek shekulli, kandidatët 6 emrat me njollë në listat e Partisë Socialiste, miratohet fleta e votimit me 15 parti, qëndrimi i Partisë Demokratike do e ankimojmë në kolegjin zgjedhor. Ndërkohë, opinionin e gjeni nga Shpëtim Zinxhiria me titullin Kur do të flasë demokracia në Shqipëri, në faqen 9. Akuza prokuroria 4 vite burg për ish-gjyqtaren Andrea. Dhe kredit e buta rihapin aplikimet për apartamentet, skema sipas familjeve dhe shumat që përfitojnë, procedura e re për plotësimin e dokumenteve për të marrë kredi. Lexoni udhëzimet në faqet 14 dhe 15 e Gazeta Shekulli, sapo pam titullat kryesor të saj në këtë të martë, është radha tani e gazetës Mapo. Kanabisi Xhafaj, individ policisë u paguan për të heshtur. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, i ftuar në emisionin Top Story, ka pranuar implikimin e segmenteve të caktuara të policisë në kultivimin dhe trafikun e drogës. Furtunë në polici largohen 26 shefa komisariatesh. Shpërtem polemika Bushati dhe Zhej kundër Muçnanos për radikalizimin e Bashës dhe qëndrimin e Lubonjës, lexoni në faqe 12 dhe 13 në këtë material. Miratohet fleta e votimit 15 parti në zgjedhje, LSI-ja dhe Partia Socialiste të fundit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hedhur dje shortin për renditjen e partive parlamentare në fletën e votimit. E parë do të jetë FRD-ja, ndërsa e fundit do të renditet Partia Socialiste. Në total janë 15 parti që do të garojnë, Partia Socialiste partia me më pak femra në listat shumë emrore. Lexoni në faqen 3. Në suplementin Mapo Ekonomi, interesat dhe dyshimet e institucioneve bankare. Garjan Çuri, editoriali faqes 7 nga shahu tek lojrat e rrezikshme të luftrave. Kur kanë kuptim deklaratat e Ramës dhe Thaçit, ndërkohë a sinjalizon fitoria e Macron fundin e populizmit në Europë, dhe tek Mapo sot lexoni gjithashtu intervistën e kryemadhit, politika e vjetër nga dy kahet po mban peng zgjedhjet e lira. Zëvendës kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi e ftuar në televizion, në intervistën e saj u shpreh se është e sikletshme të flasësh për idenë nëse do të bëhen apo jo zgjedhjet në 18 qershor. Lexoni në faqen 4 këtë intervistë të zbardhur tek Gazeta Mapo, e cila i lë radhën tani titujve kryesor që do të shohim tek Tema. Partia Demokratike skenar dhune një marines amerikan stërvit paramilitarët, Basha ka paralajmëruar skenar Ukrainas më parë. Lexoni këtë shkrim i cili zë hapësirën kryesore të faqes parë të gazetës Tema në këtë të martë. Plan për aeroport rajonal në Vlorë dhe linjë ajrore me logo Kuqezin, faqen 6. Ndërkohë, Edi Rama, më 18 qershor mbyllet kapitulli i Partisë Demokratike. Mero Baze shkruan mbi linçuesit e Republikës së Re dhe kritikët e saj, në faqen 8. Nga Pandeli Majko, Republika e Dhunës. Andi Bushati shkruan për Muçnanon dhe Angjellin Basha. Fatos Lubonja, deputetët demokratë që kritikojnë Bashën janë bler, opozitës i bën mirë bojkoti. Ç'ndodh me skenarin e Partisë Demokratike për bojkot dhe presidenti i referendumit kushtetues të vitit 1998? Dhe si rekruton të UDB-ja intelektualet shqiptar në vitet 50, rasti Martin Samaj dhe Hasan Kaleshit në faqet 10 dhe 11 tek Gazeta Tema. Kjo është e faqja e saj e parë. Radhës tani është Gazeta Koha Jon, jedhem një sy bashk. Zyrtarisht pa opozit, Edi Rama nuk bëhet nami nëse Partia Demokratike nuk hyn në zgjedhje, s'keni parë gjë akoma. KQZ-ja miratoi listën e partive të maxhorancës për zgjedhjet e 18 qershorit pa partitë e opozitës, lexoni në faqen 3. Monika Kryemadhi, demokratët e pakënaqur me Ramën të votojnë LSI-n. Çadra e PD-s Basha, ata që u shesin drog fëmijëve do t'ja zgjesojmë. Ministri Fatmir Xhafaj, nuk tolerojmë dhunën më 13 maj, policia garanton 18 qershorin. Ilir Meta, duhet një qasje më europiane për daljen nga ngërçi aktual politik. Gjithashtu flet kreu i ri i LSI-s, Petrit Vasili, kemi vetëm një objektiv, të dalim forcë e parë politike. Presidenti Çekis dhe përfaqësuesi i qeverisë italiane urojnë Ilir Metën. Emrat fortunë në polici largojnë 26 shefa komisariatesh. Profil në faqen 13, Emmanuel Macron, kush është presidenti i ri i Francës, dhe brenda vitit linja ajrore shqiptare nis fluturimet në faqen 10. Kjo ishte Gazeta Koha Jon dhe titujt kryesor të saj që sapo i pam. Do të kalojmë tani tek titujt sportiv të gazetës Panorama Sport. Plani për Champions, Gjitsi ndroi Celticun, ish drejtori verior Vetritan Dervishi, Skënderbeu Vllaznia ishte një ndeshje turpi, Gjoka po shijon sukseset e Gjitsit. Presidenti Kuksit flet për tabloidin britanik The Sun, pa thyeshëm si skocezët.
Sërish tek Champions League s'ka surpriza Juventusin finale. Në Angli titulli në Casafort, Chelsea nuk fal, zyrtare derbi Reali blen Atletikos një mbrojtës. Dyshime për premio, Korabi bojkot stërvites në faqen 5. Cikaleshi ma gjep Turqit me triplet, ja çfarë më tha presidenti në faqen 9. Speciale nga Besnik Dizdari, autokritika publike e një trajnerit madh Lore Borici. Problemet Partizan i cunguar dëmtohet edhe Starova në faqen 4. Mungesat Daja nuk ja del Tirana pa mesfush ndaj Korabit, po në faqen 4. Dhe Tare, në Itali ka 1400 futbolist shqiptar. Ish kapiteni, FSHF-ja duhet i ndjek me kujdes talentet. Duhet vetëm një kombëtar. Në faqen 24 lexuar intervistën e tij. Ndërkohë, kalojmë tek titulli kryesor tani të gazetës së fundit, që është Sport Express. Gazdemi po ndërtoi Partizanin në së ardhmes. Si e mori klubin e kuq, shpresat për një trofe, Moxhi dhe planet për stadiumin. Ky është shkrimi kryesor. Shoqërohet nga artikujt tjerë që i shohim bashk, Cungu, akuzat vetëm në planin sportiv, trajneri Shkodran konfirmon largimin e 2 malazezëve, por mohon trukimin. Ëndra e stolit Kuqezi, talentet dhe Kosova, interviste gjatë e drejtorit sportiv të Lazio, se cilin dalet tek kombëtarja jon, faqen 9. Në kategorinë superiore Tirana, Josa kërkon ndeshjen perfekte, Korabi mund të luajë me trind. Skënderbeu Taka i qorton skuadrën, s'dua më gabime të tilla. Titull, por edhe merkato në Kukës presin Zeqirin. Tek flamurtare e aeroporti Vlorës u jepet turqëve lajmi mirë edhe për futbollin, faqen 7. Sultan Cikaleshi, 2 golat të tjerë niveli lart, lider në Akisar, po luaj rregullisht, ky është sekreti im. Ndihem në formë perfekte, tashmë e kam pushtuar futbollin turk, lexuar në intervistën e tij në faqen 9. Në Champions League, Juventus i drejt finales, Monaco premton betejë. Dhe Premier League, Chelsea nuk ndalet më dhe bën gati shampanjën, faqen 17. Me këtë e mbyllim edhe pasurin e shtypit pambashk, siç bëjmë çdo mëngjes, titullit kryesor në faqet e para të gazetave. Këto ishin të përditshmet. Ka nisur një rritje e lehtë të dollarit amerikan, shkon kuotën e 123.6 lekëve, ndërkohë euro ndrohet me 135.1. Franga zvicerane këmbejt me 123.7, paundi britanik ndrohet me 159.4 lekë. Ndërkohë ndrimi midis euros dhe dollarit është në këto nivele këtë mëngjes sipas agjensive ndërkombëtare. Herët në mëngjes dollari këmbejt me 0.91 eurocent dhe euro ndrohet me 1.09 dollar. Është një vlerë e palëvizshme, u bë gati një muaj që qëndron në këtë pozicion me 0.9 cent diferencë nga njëra tek tjetra. Megjithatë, në përballjen e tyre të vazhdueshme në tregjet e vogla, siç është edhe Shqipëria, kanë këto luhatjet e veta. A pritet kemi një euro më të fortë, thonë që pas zgjedhjes së presidentit francez Emmanuel Macron janë stabilizuar tregjet, kështu që euro do të marrë veten. Edhe që ka një dollar dobët, kjo vjetër e vazhdimisht. Dëgjoni tani, kjo është e Martin Garrix, edhe kur zgjodhi Dua Lipën, natyrisht që kësaj vajze i shkëlqen ylli çdo ditë më shumë. Kënga quhet Scared to be lonely. Play.